fitore e madhe që u bashkun parlamentet. Si që nga fitore e madhe? Ato parlamentari që erdhin nga Kosova, kalon gjithë kolon për një të trau që ka vun Republika Shqipërisë për vëzit tanë të Kosovës. Kër ne du të traun tonë, për du të ishim edhe traun e Ulekësit. Socialistët, flas drejtusit e partisë socialiste, një lojë si partisë demokratike dhe asajt partisë lirisë, janë nga njëti brum i pa ardhur që e bëhet bukë dhe thartohet. Janë të dy, janë të treja për këto parti, mashat bërgjezis. Ata njofin vetëm partinë e dolarit dhe të euros. Nuk njofin asë partinë komuniste, asë partinë socialiste se kanë farin hesap, asë partinë demokratike. Shifje vetë ju, në takimin e dy parlamenteve, gjusma salës doli, ose një treta salës doli.